Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetje të dashur ndjekës, muzikdashës të Radio Sinqallja. Dhe të gjithë ju, admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam troparin e odës së katërt të zbritësoreve të Theofanis. Dëgjoj zërin tënd, o Zot, Joan Pagëzori në tingull të dytë ESO. Sipas fragmenteve të Ungjillit, kur Zoti ynë Isu Krisht mbushi 30 vjeç, Joan Pararendësi, i biri Zakarias dhe Elisabetës, Pagëzori zgjedhur, i cili ishte 6 muaj më i madh se Krishti, jetonte në shkretëtir si asket, duke predikuar pagëzimin e pendimit. Ishte pikërisht Shën Joani që pagëzoi Isuin në lumin Jordan. Në kohën e pagëzimit, shpirti i shenjtë zbriti nga qielli në formën e një pëllumbi, mbi Isuin, dhe në të njëjtën kohë u dëgjua një zë nga qielli që thoshte: "Ky është biri im i dashur, në të cilin jam i kënaqur." Pikërisht, Theofania përbën shfaqjen e Trinisë së Shenjtë. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le të dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Ne dëgjoj zërin tënd, o Zot, Joan Pagëzori, që po thëret në shkret të tire, sepse gjëmove për mi ujërat e shumëta dhe deklarove birin tënd. Pra me shpirtin shenjt frymëzohet plotës ishte të thëret, o urtësi e Perëndisë, o Zot i Krisht. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë troparin e odës së parë të zbritësoreve të paraqitjes së Zotit Krisht në tempull, fundin dhe burimin e havushave në tingull të tretë ESO. Arsyeja që kemi përzgjedhur këtë himn qëndron në faktin se sapo jemi futur në periudhën përgatitore të së kremtes së nderuar, të paraqitjes së Zotit Isu Krisht në tempull, siç një ndryshe në festën e i papandis. Kjo është një kremte sotërore e krishterimit, në përkujtim të paraqitjes së Krishtit të vogël nga prindrit në tempullin e Jerusalemit dhe pritjes së ti nga prifti i vjetër Simeon. I papandia kremtohet në dy shkurt dhe përbën një nga 12 festat e mëdha të kishës së krishter ortodokse. Himni sotëm i përket llojit himnografik të zbritësoreve. Zbritësoret janë himnet të kishës së krishterë ortodokse, që psalen gjatë shërbesës së mëngjesores. Prejardhja e tyre vjen nga fakti se në kohët e vjetra, psaltët zbrisnin nga fronet e tyre dhe këndonin këto himne në mes të kishës. Kjo traditë e vjetër, pra këndimi i zbritësoreve në mes të tempullit, sot është zhdukur. Zbritësore janë irmoset e kanoneve të festave zotërore dhe hyjlindësore. Nëse psalet i gjithë kanoni, atëherë në fund të çdo ode, irmos i psalet sërish si zbritësore. Nëse nuk psalet i gjithë kanoni, atëherë zbritësoret psalen të gjitha së bashku pasi të lexohet sinaksari. Nëse nuk kemi të një shërbese kremtuese, atëherë mund të hiqen të gjitha odat përveç dy të fundit. Oda e 8, e cila këndohet pas sinaksarit, dhe oda e 9, e cila psalet pas madhërimeve të hyjlindëses. Zbritësoret ndahen në dy lloje përsa i përket melodisë.
në zbritësorët e shpejta, të quajtura irmologjike të shpejta, dhe në zbritësorët e ngadalta ose irmologjike të ngadalta. Të gjitha zbritësorët janë përfshirë në një libër të veçantë me shkrim muzikor bizantin, të quajtur irmologjo. Në traditën e sotme muzikore, përdorim zbritësorët e ngadalta nga Petro Peloponezi dhe ato të shpejta të kompozuara nga studenti ti Petro i Bizantit, të cilat më vonë u përpunuan nga Johann Protopsalti. Për para se të psalim pjesën e sot me muzikore, le të lexojmë tekstin e ti. Fundin dhe burimin e avushave. Dielli një herë pa, se si mur u bë në valët, edhe shkoi Izraeli. Me këmbë në përmes të detit, përtej me këngë e brohori. Le ta këndojmë Zotin të lavdëruar me lavdi. Le ta dëgjojmë edhe njëherë tekstin e këtij himni nga fillimi deri në fund. Fundin dhe burimin e avushave. Dielli një herë pa, se si mur u bë në valët, edhe shkoi Izraeli. Me këmbë në përmes të detit, përtej me këngë e brohori. Le ta këndojmë Zotin të lavdëruar me lavdi. Përpara se të mësojmë pjesën e sotme muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh. Nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore, e cila ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike dhe thjesht mësojmë të psalim Zotit nëpërmjet dëgjimit, do të duhet jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kërkesave dhe kritereve kryesore gjatë psaljes. Së pari të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trup pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik, duke pasur një diksion të qartë dhe të pastër të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejt, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnat tona kanë një karakter të dyfisht, siç është ajo ndjenja shpirtërore e gëzim hidhërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë i himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha, teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Përpara se të psalim pjesën e sotme muzikore e cila është fundin dhe burimin e avushave, duhet të njohim që kjo pjesë është kompozuar në tingull të tretë ESO. Kështu që le të dëgjojmë të gjithë pjesën që kemi përzgjedhur për sot të psalur nga fillimi deri në fund. Na, na, fundin edhe burimin e avushave, dielli një herë pa, se si mur u bë në valët, edhe shkoj Izraeli, me këmbë në përmes të detit, përtej me këngë brohori. Për ta përvetësuar më mirë himnin e sotëm, le ta mësojmë atë frazë pas fraze. Prandaj le të fillojmë me frazën e parë. Fundin edhe burimin e avushave. Fundin edhe burimin e avushave. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Fundin edhe burimin e avushave.
Më pas kemi frazën tjetër, dielli një herë pa. Dielli një herë pa. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Dielli një herë pa. Fraza pasuese, se si mur u bë në valët. Se si mur u bë në valët. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Se si mur u bë në valët. Më pas kemi frazën edhe shkoi Izraeli. Edhe shkoi Izraeli. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Edhe shkoi Izraeli. Fraza tjetër, me këmbën nëpërmes të detit. Me këmbën nëpërmes të detit. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Me këmbën nëpërmes të detit. Dhe më pas kemi frazën përtej me këngë e brohori. Përtej me këngë e brohori. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Përtej me këngë e brohori. Dhe fraza e parafundit. Le ta këndojmë Zotin. Le ta këndojmë Zotin. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Le ta këndojmë Zotin. Dhe më pas kemi frazën përmbyllëse. Të lavdëruar me lavdi. Të lavdëruar me lavdi. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Të lavdëruar me lavdi. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Na Përtej me këngë brohori, le ta këndojmë Zotin, të lavdëruar me lavdi. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju, dëgjues muzikdashës të radios Ngjallja. Shpresoj ta keni mësuar sa do pak, edhe pse brenda këtij intervali të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn, ose himnet e mëparshme, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube, tek profili i Radio Ngjallja, dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton, të mësojmë ti psalim sotit. Ky pra ishte edhe emisioni për sot. Miru të gjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.